Koalicioni në rast se vendos se nuk fiton më shumë se 50% bashkë. Koalicioni më i përafërt është me AK-nismën. Me AK-nismën për më i gjatshëm për mendimin tim, përkundër faktit që këta Ramushi e Fatmiri janë kritizerët më të fortë të Albinit Tash pra. Më të tashkut. Tonë Tash pra. Zoti Berisha. Po shqiu tash kjo është jo në vijat kuqe faktikisht. No, për nga natyra e një si njerës që jemi të gatum, as njerës kemi pos vijat kuqe dhe në momentet ma dramatike dhe tash domon, mirë po natyrisht që ne diametralisht kemi mendimet kundër ta me vëvën për zgjidhjen e shumë problemeve. Nëse, më falë që ndërprej, nëse thuni diametralisht kemi qëndrimet kundër ta sa i përket zgjidhjeve të probleme ndryshme, a kjo diametraliteti edhe kjo kundërshtit, a nuk ju bëjnë të keni vijat kuqe, kujtoj Zorin Haradinaj që është i prim partisë, po themi më të madhe të koalicionit të AK-nisma që e ka akuzuar për lidhje me Sërbin? Jo, për ato si Ramushi edhe unë e menoj, jo, si që tash varet se si kuptohet edhe si po interpretohet, Ramushi menoj që e okonit qarë që domon punët dhe veprimet që i ka bo Albini diri në ditën e sotme, naturisht që i ka shfridzu me mjeshtri Vučići dhe politika ruse, cila është interesum për një destabilitet në rajon. Sepse tash me i thonën bashkëpunëtor, pavarësisht se kam simptome doman publike që jonë, nuk mush me i thonën. Unë, ku thash kemi qëndrime diametralisht të kundër ta, në nënkuptova do më dhe në situatën në të cilën e ka prunë vendin edhe e cila duhet me dollën nga kjo situatë. Në nën tjetër, unë kom një bindje edhe si shumë të tjerë, jo vetëm rënda koalicionit, po që Albini nuk kom me dollë i pari. Nuk kom me dollë i pari? Po, tashë në fundit... Ju besoni që... Po, se... Ne dim që pas luftës kanë ndodhë dhe koalicione të panatyrshme, mirë po Kosova që nga pas lufta për bollët në një fushat elektorale, ku është në pytje, do më thonën, platforma e partive e cila do të arrunë substancën e shtetit e cila po rrezikohet. Edhe këtu janë ato dallimet që menojnë që ne, kur e thash në fillim, koalicioni në përbohet prej njerëzve të dëshmum, mërëpa të cilve qëndrojnë veprat për dalim nga të tjeret, mërëpa të cilve që qëndrojnë propaganda dhe fjallet boshe. Avokat, a mëndani që në fakt si e perceptoni edhe si do të del koalicioni Nisma AK në zgjedhje dhe profesori e tha do të ketë rjedhje të elektorat për PDK-s drejt këtyre këti koalicioni për shkak të komandatëve më të fortë bazë në këtë koalicion. E para s'kësha dosht me mërtu si komandatëve, këta e tha mirë Zofa që kur kanë luftu, atë nuk e kanë ditë që kanë me pështu, për dalim për kërë ministrit që ka refuzu me luftu. Dakor, po së dhe koalicioni Nisma me AK-n është një koalicion më me quajtë kështë modern, dhe sepse të dy partit politike dhe të dy lideret që kanë bo koalicion kanë për mas për shamë dhe për autostrada, kërë ministri Haradina i ka thëmëllu ushtrinë mandatën e vetë, ndërko që këtas nuk kanë kritiku, vetëm e kanë ekspozu mashtrimin që e ka bo Albin Kurti, sepse kritika në nënkuptën kërti e bënë e realizën një projekt dhe pas taj debatojmë se sto ka qenë e projekt kualitativ, sto ka qenë e benefitet e qytetarëve të Kosovës, ndërko që Albin Kurti nuk e ka realizu asë një projekt dhe këta vetëm e kanë ekspozu mashtrimin dhe unë konsideroj që asë nuk duhet me thonë që do t'in kualitativ.